dhe ish banori dhe fituesi I çmimit të famshëm në Kosovë, Lumbard Salihu krijoi një lidhje brenda shtëpisë me Kaderin. Ata kanë vërtetuar se dashuria e tyre nuk është thjesht një flakë e momentit brenda mureve të shtëpisë së famshme, por një lidhje që po lulzon dhe jashtë saj. Kaderi, në një postim të fundit në Instagram, ka zbuluar më shumë nga jeta e tyre përditshme, duke treguar një anë tjetër të Lumbardhit. Në një moment tepër fani të Lumit, Kaderi shkruan në rrjetin e saj social në Instagram, Lumi duke luajt me fëmijët më hallës tem. Dërsa në video shihet Lumbardhi duke luajtur me top së bashku me disa fëmijë të lagjës. Me sa duket, thirrësia e Lumbardhit I tejkalon të gjitha. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se fitoria e tij u kontestua mjaft nga fansat, por edhe nga ish finalistët.